Pas 5 viteve punë për ndërtimin e sjellësit në njësinë administrative Rrethina për grudën dhe guxinë e re, 2 vite më parë deklarua se më në fund pengesat ishin të kaluar dhe se u sjellësi u raportuai përfunduar. Kjo u përsërit edhe gjatë vitit të shkuar, por në grudë të re nuk ka ujë të pishëm. Banorët thonë se kishin dëgjuar për një sjellës, por për ujë akoma jo. Është bën për se për ka bën, nuk e di, po i ujë sjellës është bën. Po si mas njemeve, si mas të në punit. Mă gândeam, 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 mă Shqetësimi i banorëve të grudës së re për mungesën e ujit të pishëm ka një histori 30 vjeçare, por që nuk ka marrë ende një zgjidhje. Donse me 10 herë është premtuar si nga ish-komuna Rrethina ashtu edhe nga bashkia e Shkodrës për t'i dhënë një zgjidhje këtij problemi. E vërteta në terren është krejtësisht ndryshe. Shqetësimi e grudës për ujin është kezbull. Ujit të pishëm herë nuk ka as i pikët. Ne ka orë unë ta 7 vjetë të ngrudë, ka orë një ojë 2-3 herë, shuk për që ka i gjysurët, ka i orë, orë mos në ka. Vesh që marim me makina lërke, që marim në puse, njëse punë se, pa ujtë në ngruda. A gjëna, a gjëna, unë nuk e di pse, mas një është ujtë e rjolli, ta është tjetër, fika është pulla të vrakë, se na jena pa fje ujtë. Ujtë e rjolli të vjenë, dhe një atë jenë vrakë, këtu së në vjenë heqë. Kontrolli i zbatimit të projektit të investimeve dhe transparenca është një detyrim rëndësishëm ligjor institucionit që bën investimin, por çuditërisht në Shkodër këto kërkesa ka shumë vite që kanë qenë të përcipta. Ujësielësi Rrethinave është një nga treguesi domethënës të mungesës së transparencës, sepse banorët nuk furnizohen akoma me ujë të pishëm.